Mirëmbrëma të gjithë teleshikuesve të Adria Sport, kudo që jeni. Ekipi ynë përfaqësues ka nisur dje fushatën e eliminatorëve për kampionatin European France 2016. Pa frikë mund të cilësojmë një ndër fitoret më të mëdha në historinë e futbollit shqiptar. Është arritur një fitore ndaj një prej emrave më të mëdhenj të futbollit europian dhe atij botëror. Sipas klasifikimit të fundit të FIFA-s, Portugalia renditet e 11-a në botë. Është një fitore e cila realisht ka marrë për masat të jashtëzakonshme dhe ky triumf ka marrë dhe një jehon në të gjithë mediat europiane dhe ato botërore. Pikërisht rreth kësaj fitore dhe gjithçka që ka ndodhur në këtë ndeshje do diskutojmë në minutat e mbrëmjes së sotme. Të ftuar në studio janë Kujtim Sakuta, specialist i njohur i futbollit dursak, i cili vjen për herë të parë në këtë studio. Mirëmbrëma Kujtim dhe faleminderit që pranuat ftesën. Si dhe kolegët e mi gazetar Leonida Musaj, mirëmbrëma Leonida, dhe Jerton Rexhmati, mirëmbrëma Jerton. Mirëmbrëma Manon. Leonida, ekipi ynë përfaqësues e ka nisur me këmbë të mbarë le të themi këto eliminatore. Ka arritur një fitore historike ndaj një emri të madh si Portugalia, njohur ndryshe edhe si brazilianët e Europës. Si e vlerësoni këtë fitore? Fitoria është fitore në fund fundit, ishte një fitore të themi e merituar do të ishe shumë, por një fitore që do të na bëj punë për të ardhmen për këtë grup eliminatorë që kemi për para Euros Francës. Ishe një ndeshje e cilat të shumë pak njerëz e prisin, ndoshta dhe unë mes tyre isha skeptik për një fitore të tillë të skuadrës të përfaqësuese. Jam te etik kënaqur për këtë fitore, djem dhanë më të mirë në fushën e lojës, ishe përgatitur në mënyrë më të mirë të mundshme kjo ndeshje, arritën me mishë me shpirt të i shkëpusin një tre pikësh Portugalis madhe, pra Portugalis Ronaldos, Pepes apo Kontraos, lojtarëve me emra botëror të cilët luajnë në super klube si Real Madridit, Manchester United apo dhe ekipe të tjera që kryesojnë Europën. Gjithsesi ishte një ndeshje përgatitur shumë mirë nga ana taktike e teknikut të përfaqësuesve shqiptare të zotit Gianni De Biasi, i cili e kishte përgatitur ndeshjen në mënyrë perfekte për sa i përket rreshtimit të lojtarëve. U zbatuan të gjitha skemat të cilat ai kishte porositur lojtarët e vet. Luajtëm në mënyrë duke njohur edhe nivelin e duke njohur edhe veten lojtarët, pra nuk dolën nga detyrat e veta. Ishte një fitore, le të themi, me aq sa u luftua dhe me aq sa u munduan lojtarët shqiptarë, thuaj se ishte merituar. Për sa i përket golit, ishte një gol, një euro gol, madje unë do ta konsideroja si goli më të mirë të mbrëmjes së dieshme në të gjitha përballjet e këtyre eliminatorëve që u zhvilluan një ditë më parë. Pra, ishte një ndeshje të cilën besoj se kemi nisur me këmbën e mbarë. Tashmë presim një ndeshje tjetër këtu në stadiumin Elbasan Arena, ku do të presim Danimarkën. Përgjithsesi duhet të gëzohemi pra kësaj fitore. Mendoj se kemi bërë jehon në mbarë botën, madje unë po dëgjoja me shumë kureshtje dhe informacionet që vinin nga mediat botërore, gazetat më të mëdha prestigjioze si gazeta AS apo edhe gazetat të tjera të Anglisë, Spanjës, Portugalisë apo edhe madje të mediat më të mëdha, i gjithë pasqyrim, i gjithë globi, vëmendje të gjitha gazetat më të mëdha të botës pra ishin hapur me fitoren e Shqipërisë. Jeton për te çdo parashikimi u arrit një rezultat historik. Atëherë, po të shikojmë kundërshtarin që kishim, Portugalia e madhe, me emrat e mëdhej, ishte një fitore themi me zemër shqiptari dhe me shkollën e italianëve, sepse ishte përgatitur ndeshja në mënyrë perfekte, shfrytëzuam në maksimum rastet që na dhanë për shënim dhe mbrojtëm në mënyrë cinike, ishim cinik tamam në kuptimin e plot fjalës dhe luajtëm sipas themi italianëve të kohëve të katërnaçës me radhë, domthonë në kohës të mbrojtjes. Por kemi dhe një themi grup të ri lojtarësh, po të shikojmë formacionin, kishte ndryshime. Qoftë deputimi i Gjakës, domthonë që për mua bën një ndeshje të shkëlqyer, por dhe loja shumë mirë në krah e anësorëve të tan, të themi deri diku çaloja golli, por Roshi ishte i papambajshëm, që erdhi edhe goli i jon. Në tre raste kishim dy raste të pasura për shënim. Shfrytëzojmë maksimum këto. Pa kush ata mendonte deri këtu këtë rezultat, pra arritën një fitore
në kam përshtypjen që edhe vetë portugezët neglizhon shumë, e mohon si ndeshje shumë të lehtë dhe kam përshtypjen kishin, domthonë kishin llogarit dhe golavarazh të thellë me Shqipërinë. Por ajo që nuk u arrit. Përveç se nuk u arrit, por humbën dhe një humbje të themi, nëse ti referohesh aty që tha Leo, mediat e huaja pasuruan si humbje të themi tragjike, sepse të rrifesh në Portugali me emër që ka domthonë të dy lojtarë të Realit Madridit është shumë. Por që të them dhe shfrytëzoi maksimum atë që dhamë dhe të mërë fojë shkolla italiane. Për mua ishte të mirit shumë e madhe të njërit italian. Kujtim, si zbriti kjo skuadër në fush? E pam një mes fush që mbronte, po e se të gjithë pjesën e mes fushës sonë. Pra u vendosë një barikat mbrojtëse e lartë. Po të shifre edhe në ty në momentet e para dhe kur televizori do të transmiton dhe dha mënyrën e vendosjes së lojtarëve në fushë të dy ekipeve. Që në këto momente u pa qartë që De Biasi e kishe qartë dhe mëndë se si do të lundë dhe kishe deklaruar dhe më përpara që Shqipëria shkon dhe për një rezultat dhe mëndë që për ne ishe barazimi. Dhe që në këto momente ne pam një Portugali që do të sulmonte me tre lojtarë duke llogarit një mes fushë me pak lojtarë në mënyrën e rreshtimit dhe një Shqipëri të ngushtë shumë në thujse të gjithë atë zonë që ju e thatë më parë të bllokuar. Dhe po dy veshere domethënë në momentet e parë ne çalum në mënyrën e matjes topit që e dorëzoshim shumë shpejt, por që për mendimin tim i dha portugalisë i la me kuptu që kjo skuadër do rrihet shpejt. Domethënë siç na kanë ndodhur gjithmonë pas pësimit të një goli ne shpërbëhemi në mbrojtje, por që duke ardhur dhe ne e ngritëm këtë deklaroi dhe De Biasi që tha dha që më vonë dha morëm vetëm në pasime dhe mbajtëm, nuk i lam kohë që Portugalia të na merrte topin në 30 metra. Domethënë ne mundoshim që të kaloshim në përpara, por duke parë që forca jonë sulmuese ishte me një lojtar, mendoj domethënë që zgjidhja ishte shumë e mirë me një lojtar tri domethënë dhe e habitshme për ne që e shifshim, sepse për mu domthonë do të ishte një lojtar që i fizikisht domthonë më mirë për të marrë domthonë në një faull, në një vonesë lojës, sepse këto janë pjesë e lojës domthonë që ndodhin. Por nga mënyra se si luajtëm dhe ekzekutimi i gjithë lojtarëve në blok domthonë në momente të ndryshme, po shikosh domthonë të tre kur shkonte topi ne kishim tre lojtarë që rradh herë Shqipëria domthonë që bënte një presim që në gjysmën fushës. Dhe kjo ishte suksesi i ekipit tonë. Në raport me kundërshtarin, si ishim taktikisht dhe fizikisht? Era parë që unë kam parë Shqipëri që nuk u lodhe, fizikisht, domthonë me fillimin e kampionatit, me lojtarë që domthonë, ishte era parë që kam parë domthonë që lojtarët nuk ka pa një lojtar të hecë, por të gjithë brapun. Era parë që kam parë një Shqipëri të jashtëzakonshme domthonë në përgatitjen fizike. Leonida, Portugalia erdhi dhe mbas një dështimi, le të themi, në botërorin e fundit të Brazilit. Dhe mendohej se do ta niste mbar të fushat eliminatore. Aq më tepër që kishte përball një skuadër relativisht më dobët se vetë ajo. Mendoni se mund të kemi pasur dhe nota apo shenja në vlerësimi nga ana e drejtuesve teknik të skuadrës? Absolutisht, nuk mendoj se kemi patur nota në investim, përkundrazi, Shqipëria është mbi vlerësuar nga tekniku portugez, por edhe nga stafi i tij, gjithashtu edhe nga lojtarët, të cilët në deklaratat e tyre kishin vlerësuar me nota maksimale Shqipërinë për lojën e saj, për lojrat e fundit të cilat ajo ka zhvilluar. Unë mendoj se Portugalia nuk është në ditët e saj më të mira, sepse pavarësisht se ka lojtar klasi në brëndësitë saj, nuk është e skuadrë e cila funksionon për herazi, do me thonë, si funksionon edhe disa prej skuadrave elitare të Europës, si funksionon Gjermania, si funksionon Franca, pa dhe Argentina, për mos përmendur dhe Brazil, një cili dështojnë në kampionatin që zhvillojnë në shtëpinë e vetë. Unë mendoj se gjithçka ishte për merit të lojtarëve tanë. Fitoria ishte fitore e merituar plotësisht nga në ekipit tonë kombëtar, jo se na nënvlerësoi Portugalia. Portugalia kishte lojtarë të qetë, bilez lojtarët më të mirë të saj në të mundshëm në fushën e lojës. Duke filluar nga Pepe, Contrao, João Moutinho, Ricardo Costa dhe shumë emrat e tjerë të cilët u përpoqën të bënin diferencën
kundrejt lojtarëve tanë, por që nuk i arritin qëllimit. Ne kemi një skuadër të përbërë nga lojtarë shumë cilësorë, që unë do doja të thoja që për herë të parë dhe jam krenar për këtë, kemi dy skuadra. Ne kishim plot tre mungesa, të cilat tre lojtarë titullar, të cilët kanë përgjatë eliminatorëve të shkuara për botërorin e Brazilit, tre lojtarë mjaft mirë, siç është Rama, siç është Miguel Basha, apo si që është edhe Alban Mea, tre lojtarë të cilët nuk ra në sy pra dje mungesa e tyre. Kjo është diçka pozitive në ekipit të komtarë. Plus, për mendimi ti, merita është e gjitha e tekniku Gjani Debjazi, unë në njofë personalisht profesor Debjazin, sepse puna më lidhë që të bashkëpunojmë të, por them që është një punëtor, një trajner shumë taktik, një trajner i cili gjithmonë këmbgul edhe në stërvitje përgjatë seancave stërvitore, nuk dalet, po nëse ushtrimi që ai kërkon nuk bëhet në mënyrën më perfekte të mundshme. Kujtoj këtu golin e eliminatorëve të shkuara, golin në Novergji, gol i Salit, një gol tipik me skem, nuk u prit krosi brenda zonës, por u shkëput lojtarit dhe doli në mbrapa duke dërguar topin pra në trekëndshin e portit, ku portieri kundërshtar nuk kishte absolutisht asnjë mundësi veprimi. Pra këto janë të gjitha meritat e trajnerit. Pra nuk është se lojtarët ne kemi patur gjithmonë, kemi patur Klodian Duro, kemi patur Hasin, kemi patur Skelën, lojtar nga më teknikët, nga më të talentuarit, pra, po gjithsesi nuk ishte ajo. Pra është ajo frymë e skuadrës, siç e përmenda pak më parë, Gjani Debjazi ka futur një frymë tjetër në skuadrë, ajo që i mungon të portokalisë ditë pardjeshme, domethënë në mbrëmje. Kështu që nuk mendoj se Portugalia ra vetë në gropën që kishte hapur për të futur Shqipërinë, pra. Ra me këmbët e saj. Po, cila ishte pika më e fortë e skuadrës sonë? Ku hasi më tepër vështirësi skuadra portugeze? Po të shohë, dhe më dhënë, zakonisht Portugalia bën futbol latin, dhe më dhënë. Hynë ke këto logje, themi ne, pasime vertikale, që për që ditë gjithëve, dhe më dhënë, ju besu më te për një mërojtë si Pepe, për që topat në kra dhe për t'i unë qendrë, aty ku dy lojtarë tonë, si asë jenë nuk i kam pa, dhe më dhënë, Mavre dhe Cana, ishin në formë më të mirë, domthon. Të dy nga, po, plus që kishin dhe lojtarin më i dobët, që ishte ky Eder, po, sulmuesi kryesor i tyre. Sulmuesi kryesor i tyre. Domthon, arma kryesore, domthon, shonte që luajtën me krah. Nuk them që nuk erdhi loja, domthon, por zakonisht duke luajt futboll latin, domthon, unë kisha idenë që do luajsh duke na çarë në brëndësitë të zonës së 16 metrave, që e realizuan 2-3 herë. Por që kishim fatë dhe në dërma. Sepse një rast që kishte Nani, i dy lojtarë me një pasim vertikal që ju bo, u të regu egoist, dhe më dhënë, sepse nuk pasojnë qendrë, dhe dhe më dhënë, ne mendoj që një gol, dhe më dhënë, një aty do të rezikoshim. Si gjithë mund, dhe më dhënë, një gol, sepse mundësia e shënimit golit portugezve, do të bënte domthonjë që ne si zakonisht që shturemi në mbrojtje. Por që këtë radhë domthonjë deri në minutat e fundit tregun domthonjë që edhe kur luftohet dhe fitohet. Jeton si u duk debutimi i Xhakës, ka debutuar për herë të parë në ndeshje zyrtare me fanelën e ekipit tonë përfaqësues. Por mua Xhaka ishte ndër lojtarët më me rendiment, pavarësisht ndoshta në syrin ton si shikues nuk është se bëri ndonjë temë paraqitje, por ishte shumë luftarak. Dhe po ta rishikojmë ndeshjen dhe ta themi, ta komentojmë ashtu siç duhet, shikojmë që është thyrë shumë aksione. Xhaka dhe Abrashi ndër lojtarët që ishin më luftarak dhe sulmuan në të njëjtën kohë sulmonin dhe në të njëjtën kohë kthyeshin mbrojtje. Kurse gjithë skuadra jon ishte gjithë skuadra, por që këta dy elementë ishin më shumë tamam në rolin e shkatrusit. Tamam. Dhe po ta shikojmë Abrashi ishte lojtar që vrapoi më shumë. Edhe po unë po shikoj ndeshjen në kanalin italian dhe komentatori Sky tha është ndër lojtarët që ka vrapuar më shumë dhe po jep më shumë rendiment. Njëtë gjë bëri dhe Tavlan Xhaka. Mos harrojmë se kishte përpara lojtarë të themi të kalibrit Nanit apo Jean Montinhas, pavarësisht se morën karton, edhe mund të rrezikonte për një dytë, por ishte loja e tillë, ishin emrat e tillë që detyruan të bënin këtë ndërhyrje. Dhe për mua ishte një paraqitje shumë mirë. Dhe dha shumë në fushë. Leonida Debjazi ka
guxuar shumë duke aktivizuar disa lojtarë të si që ishte në Hysaj, pavarësisht se nuk debuton me ekipin tonë, pasi ka luajtur edhe më para, Xhaka, rikthehen Roshi, Balaj, dhe arritën ky ansambl, pa i gjithë skuadrë, arriti që të krijoj realisht një grup. Grup i cili djetë triumfoj në një stadium të vështirë dhe një kundër një skuadre shumë të madhe. Ne gjithmonë jemi kemi patur rezerva për sa i përket lojtarëve të cilët mund të mbështeteshim. Ne kemi patur parasysh në ndeshjet e kaluara, ne kishim gjithë shpresat dhe syt ishin vetëm te Lorik Cana. Nëse pat me kujdes në përballje me Portugalin, Lorik Cana ndoshta ishte lojtari që ra më pak në sy, sepse me veprimet nuk kishte se do ishte ai lojtari i cili do mbante përsi për gjithçka. Lojtarët funksionuan në mënyrën më të mirë të mundshme, sikurse përmendeta pak përpara skema 4-5-1 në mbrojtje dhe kënë gjatë aksioneve e cila thyesh dhe shkonte në 4-3-3 të pastër, unë mendoj se i gjithë asambli, sikur se ju edhe përmendu pak më parë, funksionoi në mënyrë më të mirë të mundshme. Pra lojtarët i zbatuan me përpikmëri detyrat që tekniku dhe Bjazi ju kishe parashtruar për para fillimit të takimit, madje dhe gjatë seancave të servitore. Tashmë kemi lojtarë nga më të ndryshmit. Kemi Roshin, i cili është një lojtar mjaft i talentuar. Ka luajtur mjaft mirë djen krah. Patjetër. Roshin nuk ka për të parë që luan me kombëtarin apo Roshin është një ndër lojtar që përmbrëm ishte më shumë pikë. Pas një periudhe relativisht gjatë. Megjithatë, ishte një lenjani i cili e mbati në mënyrë më të mirë të mundshme pozicionin e tij duke patur përballë një nani shumë të shpejtë i cili është një ndër lojtarët më të shpejtë në botë, një ndër lojtarët më të talentuar, një ndër lojtarët më teknik, më punëtor dhe një ndër driblusit më të mirë të botës. Për ashtu Cristiano Ronaldo apo Messi dhe Di Maria, të cilët mund të konsiderohen si fenomen. Pra ne kishim përballë një Portugali me emra shumë të mëdhenj, sikur se përmendëm pak përpara, por një Portugali që shtynte përpara. Ne i bëm blokat që në mesfushë Portugalisë. De Biazi kishe menduar shumë mirë për t'i bërë blokat, se duke ditur fakti që lojtarët portugezë janë shumë taftë dhe në goditjet e tyre nga jashtë zone kanë një goditje tepër të fortë dhe mund ta kapnin befasi portierin Berisha, sikur se erdhi dhe një goditje rreth pjesës së dytë, rreth minutës të 80, por prandaj De Biazi kishte ndërtuar një mur përpara se Portugalia të paraqitesh pran zonës rrepsisë së kombëtarës tonë. Pra, muri ishte vendosur që në mesin e fushës me 5 lojtar, të cilët nuk shpërbëheshin pranë njëri tjetrit, mbanin pozicionet e tyre, mbështesin lojtarin njëri tjetrin, siç e tha pak më parë profesori, lojtarët bën një presi të jashtëzakonshëm dhe ajo ishte Chelsea sukses ose arma kryesore e teknikut të Bjazit, sepse 10 minutat e para, dy kartonat e verdh për skuadrën tonë erdhën pikërisht nga lojtarët mesfushor. Ashtu pat që ata kishin organizuar atë barrikadë ne kemi parë për agresiviteti patjetër ne kemi parë përballje të tjera lojtarë të Realit Madridit përballë lojtarëve të Barcelonës që kanë një teknik të jashtëzakonshëm dhe nuk kalojnë as 5-6 minuta dhe Pepe apo Contrao apo lojtarë të tjerë siç ishte Kedira apo siç ishte edhe Xavi Alonso janë dëshkuar me karton të verdh. Jo më tani lojtarët e kombëtarës thonë që nuk janë të nivelit të tillë që kanë këtu sigurisht duhen në klube të njohura. Nuk do të thotë gjë ajo. Ndoshta dhe mungesa e Ronaldos. Të ekipit tonë të Bashës, Mes dhe Ramës, deri ku siç erdhi ndeshja, ndoshta dhe ishin në favorin tonë, sepse lojtarët që u aktivizuan vetë ishin shumë më tepër luftarak sa mund të sesash Meha, Rama apo dhe Basha. Luftuan në sulm, luftuan mbrojtje. Ishin lojtarë që nuk e lan kundërshtarin të avancionte, ishin lojtarë që nuk ju shitën themi kundërshtarëve. Ndërkohë që Basha, Mea dhe Temirama janë shumë më tepër teknik, po ama jo kaq luftarak. Dhe për mënyrën se si u zhvillua loja, ndoshta ishin të më adapt për këtë punë. Kujtim, sa mund të ketë ndikuar mungesa e Ronaldos dhe a mund të kishte ndryshuar vendosjen taktike trajneri Paolo Bento nëse Ronaldo do të ishte në fushë? Po ta shihesh që domthonë edhe këtu ka lojtarë që edhe nuk luajnë domthonë. Ke Manchester United, Nani nuk është se ka luajt ka bën një Pepe, po rezervë, Nani, dëmon, janë lojtarë, nuk them që nuk do lushin kundër Shqipërisë, por problemi është domthonë që janë lojtarë që nuk e kanë atë formën ose
Ti e ndëmullon që titular ke ekipet e veta. Nani, këtë sezon ka kaluar të Sportivo i Lisbonës, pra... Nga që nuk është aktivizu, nga që s'ka qenë një aktivizu, ndëmullon. Plus, të që Ronaldo është lojtar që vendos gjithmonë fatin e neshës. A cilësit individuale, ndëmullon. Unë vetëm një rast ju a thash edhe më parë, që prezenca ti mund të detyronte si atë lojtarin e majtë Kontraun, apo dhe Nanin që në momente që ishin afër zonës, domethënë ekzagjeruan, domethënë duke gjujt ose po të ishte figura Ronaldo domethënë do detyrimisht do bëshin pasime, domethënë të imponon vet lojtari, lideri i ekipit. Domethënë kjo është pesha që edhe them që do vendosë, por megjithatë ashtu si erdhi mënyra e lojës domethënë nuk mund të them që ishte domthonë do ishte Ronaldo dhe Portugalia do bëhej. Do ndryshonte diçka trajnerin në skemën taktike nëse do të ishte Ronaldo në fushë. Po them atë lojtar mbrojtje ashtu siç luajtën domthonë ato kishim ne dhe me ato do humbronte. Domthonë nuk është se ne kishim një lojtar që do markonte Ronaldo. Kështu që them që domthonë edhe Ronaldo thash dje vendosin lojtar i madh vendos episodi domthonë. Në një moment të mund të ndëshkonte. Mund të ndëshkonte. Kam përshtym që Ronaldo do të themi edhe me Realin Madridit, në moment që ka topin një shkojnë dy apo tre mbrojtës apo lojtar për ta markuar. Një ndër gjë do bënte në Shqipërinë, ndërkohë që golin mund ta shënonte një nga mes fush apo edhe një mbrojtës. Kështu emri i Ronaldos i tremb dhe detyrimisht të krijon hapësirë në fush. Sulmuesi kryesor i tyre Eder ishte thuajse jashtë çdo forme. Për në ato topa të paktën që fatmirësisht po ne dhe ishte habitshëm domthonë që kërkonte publiku kërkonte ndrim sa ai herë vinte kontakt me topin të shkëllër domthonë kishte pritshmëri tjetër ishte pritshmëri tjetër shumë e lartë themi në fillim e kontestuan në thirrjen në kombëtare por reklama që e bën emrit themi më shumë i dha media më shumë emër se sa ka vetë si lojtar edhe në aktivizimet që bën ekipin e tij e kundërshtuan që në fillim por themi ajo që Jehona që ju dha të prisin shumë, ndërkohë që fatmirësisht për ne nuk dha asgjë. Fatmirësisht për ne, po gjithsesi kjo është zgjedhje e trajnerit i cili i besoi këtij lojtari, ndoshta edhe për faktin se kur nuk e mendonte se rezultati do të shkonte ashtu si shkoi. Unë them se ata ndoshta kanë prit golat, nuk është se kanë prit këtë rreshtim, po të shikojmë edhe deklaratën e Montinjos sa që ishte ekip që nuk e imagjinonin shkonte kështu loja, as më tepër të psonin gol. Jo më që të humbisin, po të psonin gol. Jo, e dinim dha që do luhesh në mbrojtje, por ishte që kanë ndeshë këtë Kë mbrojtje domthon 50 metra sepse po ta shohësh domthon. Nga ana sportive rradh ekipe bëjnë domthon bësh pressing deri në mes fushës. Se zakonisht gjithmonë ekipet të rriqen ke 20 metrashi, domthon dhe siç është rasti domthon që çlun italian domthon që të lënë deri ke 20 metrashi. Domthon po kjo domthon kërkon një strategji. Mbrojtje, mund ta themi një mbrojtje të zgjatur. Zgjatur pra domthon pavarësisht se domthon po të ishim shkurtu, do kishim rrezikuar më shumë, them nga goditjet standarde, sepse duke ar lojtari më afër zonës do markohej më rrep. Edhe fallat, edhe goli erdhi nga një rast i tillë, thyer një aksioni nga lojtarët tanë, domthonë pasim në roshit në krah i cili me themi shpejtësinë dhe teknikën e vet u shmang dy lojtarëve dhe krosoi. Dhe themi në qenë mes fush nisi shkatrimi një sulme të portugezëve, erdhi rasti i golit tonë. Dhe kalimi i roshit domthonë ishte dy herë që e bënte mrena 5-6 minutave dhe me një kalim shumë të lehtë domthonë. Duke qenë se ku mbron të Roshi, ky lojtar ishte shumë më i shpejt. Dhe kjo të habise do më një tolerim që i bënë Roshi dy herë dhe një nga rase që nuk gollë. Po në pjesë parë mund të ishte shumë një gollë, në pjesë parë, që jo, në krasimin e parë. Edhe për pjesën e dytë, sepse gati 3-4 minuta, mos gaboj, për para golit, ishte një tjetër aksion i ngjashëm, ku përsëri balon ofrua shumë afër portës, por për fatin tonë nuk arriti dot ta prekte topin, siç e tha kujtimi, dhe megjithatë, trajneri Bento nuk ndërhyn. Nuk ndërhyn për ta. E gjitha kjo erdhi nga pressingu. E gjitha kjo erdhi nga pressingu mes fushës së ekipit tonë dhe syri aksioneve. Sulme sporadike, domthonë, mendonte që do jenë sporadike, domthonë të rralla. Dhe nuk do të kishim rrezik shpëri. Po, edhe kjo domthonë i la edhe mbrojtjen, po ti vesh re, domthonë mbrojtja e Portugalisë domthonë kalote deri mes fushës. Për ne që shon se janë domthonë me Roshin me një pasim ndonësor që rrezikon dy herë. Edhe që erdhi si pasojë edhe goli, domthonë me dy lojtarë në mbrojtje dhe dy ishin lojtarët tonë, domthonë 2-2 domthonë. Leonida mendon se tashmë De Biasi ka arritur të formojë grup. Në kuptimin një grup kompakt të aftë
për të pretenduar, nuk po themi për kualifikime, por përderisa ne arrim të mundim pretendentën e grupit dhe skuadrën ndër më të mirat në Europë, e thash dhe pak më parë në hyrjet e emisionit, është 11-ta në botë sipas klasifikimit të fundit të FIFA-s. Përse mos pretendojmë dhe për ndeshje tjera? Absolutisht. A kemi grup tashmë? Ne kemi një grup shumë të mirë lojtarë, sikur se përmenda edhe pak përpara, kemi emra nga më të ndryshmit dhe nuk është një problem. Mungesat? Nuk, absolutisht, nuk janë më problem. Gjithë kishim tre mungesa, sigurisht, nuk janë më problem mungesat. Mungesat nuk janë më problem të ekipi në kombëtar, sepse kemi rreth 20 lojtarë të cilët balavitën rreth kësaj kombëtare, 20 lojtarë me cilësi shumë të mira, lojtarë që luajnë jashtë shtetit të gjithë me ekipe të nivelit të lartë, me nivelit të kënaqshëm, pra lojtarë të aftë për të përballuar çdo kundërshtar që mund të kenë përball, ndoshta motivohen edhe më tepër kur përball kanë lojtarë me emër siç është Pepe, siç është Kotrau apo siç janë edhe lojtarë të mëdhenj të kalibrit botëror. Megjithatë, mund të do të thoja që jam i partizan i devjazit. Në kuptimin e lartë. Në kuptimin e punës për të përkushtimit të tij, të marrëdhënieve që ai krijoi me lojtarët, nuk është se si kanë qenë trajnerët shqiptar, le të themi që mbajnë 2-3 kokra aty në ekip dhe pjesa tjetër nuk është se avarin ai, nuk është i kësaj natyre. Ai është i drejtë për drejtë me lojtarët, të gjithë i jep mundësi të ju takojnë, shikon që lojtarin që është më tepër në formë për ta aktivizuar, nuk kisha përshtypjen se Gashi do të ishte në minuta e parë përballë Portugalis, por në jam surprizuar me përzgjedhjen e teknikut të Biazi kur në fushën e lojës pash që ishte Bala i cili na shpërbleu atë gol të mrekullueshëm dhe na dha 3 pikë në Portugali, duke bërë që Shqipëria të nisi një rrugtim të gjatë, por me këmbën e mbarë. Dhe ajo që nuk më pëlqeu tek ndeshja me Portugalinë ishte fakti që ne, përveç se aty 3 pikëshin, ne nuk kemi marr asnjë gjë tjetër nga Portugali. Domethënë, na përballëm me Portugalinë, nuk kishim asnjë lojë. Çfarë do merrim më shumë? E kuptoj. Ku do të dalësh, por e kam fjalën tek futbolli, ne nuk pavarësisht se mbajmë 40% të topit që nuk ka ndodhur ndonjëherë që përballë një kundërshtari të nivelit të Portugalisë të mbajmë topin 40% këtë kohës, kundrejt 60% Portugalisë, e cila konsiderohet si Brazili i Evropës me lojtarë të tjerë të talentuar, ti mos ta përmes me këtë lojtarë të talentuar, por Portugalia që kishte goditur mbi 19 herë sipas statistikave në portën e portierit Berisha, ndërkohë që e vetmja goditje e kombëtarës sonë, pra e ekipit ton kombëtar, ishte vetëm rasti i golit, pra për të ardhur keq, ndonëse ne kishim shkuar për të marrë një barazim sipas deklaratave të Debjas apo edhe sipas ideve të tij, pavarësisht deklaratave, se deklaratat janë për të luajtur me median dhe për të luajtur edhe me ndjenjat e kundërshtarëve, pra por do doja që të ishte një Shqipëri pak më e guximshme. Megjithëse jam i kënaqur edhe me 3 pikët, por do doja që Shqipëria të krijonte edhe raste të tjera. Ne patëm një rast gjatë pjesës së parë me Roshin, i cili po të ishte treguar pak më i zgjuar, do kishim shënuar që në pjesë të parë dhe loja mund të kishte marrë edhe një rrjedh tjetër duke mos qëndruar në mbrojtje gjatë pjesës së dytë, po duke luajtur në kushte të barabarta me portugezët. Gjithsesi, kënaqem me këtë 3 pikësh dhe kujtim mund të guxoni më shumë për të vazhduar rrjedhën logjike të Leonidës që mendon se mund të guxonim diçka më shumë. Mbas ndeshjes dhe Biazi e shu reagoi domthonjë që i kisha thënë lojtarëve që të sulmojmë. Ti ishim më prezent te porta kundërshtare. Por është vetë mënyra e lojës domthonjë, duke qenë 1-0, duke pas dy raste shënimi dhe një shënot gol dhe duke parë që luajmë me një lojtar domthonjë nuk kishim domthonjë. Kjo ishte një jo, nga trau. Jemi në kushtet kur le të themi ende nuk e kishim zhbllokuar rezultatin. Kishim në kushtet kur zgjata ishte 0-0. Mund ne të kishim guxuar më shumë për të vazhduar logjikën. Po sepse momentet e para domthonjë nuk po mashim topin, nuk është se kishim pasime të ishin të sakta domthonjë. Nuk po tregoshim domthonjë mundosh që pasi tretë të largosh topin, nuk po organizoshim sulm. Dhe kjo mund të rrinte në vështërsi? Dhe po shkatarroshim. Pastaj me kalimin e kohës filluam dhe që ndodhen dhe 2-3 herë që sulmuam. Kjo është domthonjë një ide që ne edhe trajneri
tha që ne në momentet e para nuk është se mbajtëm topin, domethënë, dhe të nisim sulmin, por problemi ishte se domthonë në momentet e para ndoshta kjo reagimi i dobët i portugezëve ishte se duke parë një Shqipëri që kjo do vetëm do kaloj topat, ndoshta i përgjumi, sepse vazhdojmë po me atë futboll, domthonë. Po mendoj që kjo është një nga rastet e rralla, domthonë, që të sulmosh tre herë dhe marrësh një tre pikë, domethënë. Në fakt, mbrojtja e Portugalisë mbrapa vija portugeze ishte thuajse totalisht e fjetur. Do të zgjas edhe pak argumentin e profesorit, pra ishte një Portugali që në mes fushën e vetë dhe mbrapa nuk ishte thuajse fare kërcënim. Ishte bala i vetëm në sulëm, duke më bështetur në shumë raste, si që përmenda dhe pak përpara që në momentet që ne sulmonim dhe kishim topin, në skuadra zhvendosës në 4-5 njëshi, në 4-4-3 pastër dhe gjithsesi këto tre lojtarët e sulmit tonë nuk është se kërcënonin mbrojtjen portugeze. Kjo bëri që lojtarët edhe të ishin të qetë lojtarët portugezë, pra mos ishin agresiv, mos ishin, nëse lojtarët portugezë do të ishin më të përqendruar, ai rast i golit i cili ishte i vetmi për Shqipërinë nuk do kishte ndodhur. Sepse Pepe në raste të tjera nuk të fanë, kemi parë Pepe me Real Madrid apo edhe me Portugalinë kundrejt Gjermanisë në minutat e para që vajti. Edhe Krosi ishte domun një Krosi, po delte nga zona, nuk është se erdhi dhe gjeti përpara. Patjetër. Domun bala boni spektakolar, domun me një kthes. U gjet koha, domun në momentin e dur. Ka përshtypje se fusha dhe mbrojtje. Ka përshtypje se ardh goli. Ka përshtypje se rasti goli ishte i rastësishëm, nuk ishte një gol i ndërtuar në një aksion perfekt, le të themi. Siç e përmendëm edhe pak përpara Jetoni, ishte një aksion i cili u thyen mes fushë nga ana e lojtarëve të kombëtarës son, me dy pasime arritën të deri në këndin e zonës rrepësisë portugalisë, krosoi Roshi dhe më pas bala bëri atë që bëri atë këtesë mrekullueshme duke çuar topin atje ku portieri kundërshtar nuk kishte mundësi tjetër veçse ta shoqëronte me sy atë top. Mund të thoj që pavarësisht se si erdhi loja, me një kundërshtat tillë si Portugalia nuk mund të themi që si me të kënaqur, sepse me një emër të tillë që kontra apo nani ku e shok, domethënë vlen nga 30 milionë euro, ti mos pretendon që të lushi barabart. As më tepër me të themi që Shqipëria gjithmonë ka qeluar mbrojtje, por mbrëm themi ajo që mbajti lojën, ajo që ishte që rënë sy ishte mbrojtja. Dhe edhe rasti i golit po ta shikojmë sy reaksionin nga Abrashi dhe pasimin në moment shumë të shpejtë, domethënë nuk është se humbi kohë. Tek Roshi, dhe Roshi kalimi dy lojtarëve, domthonë ishte vazhdimi i asaj loje dhe ndoshta themi edhe zhvuasia e Roshit, i cili mori crown dhe krosoi. Tolerimi, po përveç asaj, dy herë toleroi. Mund të ketë toleruar, por nuk mund të tolerosh domthonë ku je 2-2. Gjithsesi Roshi merr meritën. Edhe pastaj mënyra e realizimit, ndoshta themi ta provoi edhe 1000 herë tjera, nuk e bën atë gol bale. Po mënyra e realizimit dhe aksionit themi ishin shumë të bukur. Sa për dënim faljet ton, bala ka shënuar edhe gola të tjerë të këtij kalibri, pra është një lojtar i cili është. Mund të ketë shënuar, po jo me ekipe kundërshtare si Portugali, jo me mbrojtës si Pepe në duke thënë. Absolutisht, ai nuk ishte markimin e Pepes para që 6-7 metra larg. Ishte shumë larg Pepes, atëherë mund të them ishte shumë larg Pepes, po ata domun gjithë ishin po sulmonin dhe syra aksionit dhe kundra sulmi i kapin befasi. Tolerimi i parë, tolerimi që e bën Roshit dhe themi ndoshta ishte edhe pa pretendime, sipas aty ndoshta ai krosi ishte pa pretendime dhe nuk kishte. Kjo pra ishte kjo negligjenca e mbrojtjes portugeze. Ka diçka, nëse do të organizojmë. Kam përshtymë loja ndërtuan një format tillë, sepse të shikosh kundërshtarin nëse mund të pretendosh. Dy herë ishte aksioni po në krah dhe unë mendoj që dy herë toleroi. As nuk zgjati kohë. Po edhe Portugalia themi topin, tre raste pas ishte sepse duke llogaritur një lojtar sulmues Shqipëria, tre lojtar portugez, domthonë kaloi topi dhe filloi sulmin ne. Kjo ishte domthonë. Po edhe Portugalia, po të shikosh edhe Portugalia kishte, themi, tre raste që ishin për shënim, pastaj gjuajti shumë nga jashtë sepse nuk u afroa zonës. Edhe goditë dënimin nga afër zonës nuk është se kishte. Sa fati ishte edhe me ne. Ishte, po të shikosh traversën dhe ndërhyrën në fund djeshtës të Berishës. Po të shohësh pasimet 407 me 170, domethënë tregon që kishte supremaci, domethënë Zbatlav që ishte fitumi superior. Fitumi ndeshjet që nuk ishte llogaritme për 3 pikë, maksimumi ishte barazimi. Dhe jo më kot Portugalia është atje ku është. Janë 60 vende diferente, janë 60 vende ndërmjet. Ndër më të mëdhat nga gjithë grupi. Kemi 60 vende ndërmjet, themi në ditën e FIFA-s kemi 60 vende ndërmjet Shqipëria me Portugalinë. Kjo do të na bëjë domosdoshmë më të vështirë neshën mbrenë sepse duke llogaritë Shqipëria fiton me kryesuesët që pretendohet me pretendentin kryesor të grupit.
do të duke rrit edhe pjasën e ekipit, domthonë sepse Danimarka do vit si pretendente dhe do të luajë një pretendent. Ndoshta se si, po them që e kuptoj drejt këtë, se si do ta përgatisësh në këtë vështrimin tënd, fal, jeton Debiazin e këtë vështrimin tënd, se ju jeni edhe trajner, se si mund ta përgatisë Debiazi këtë takim përballë Danimarkës. Po jeton në vështirësi. Po fatkeqësisht kemi grup shumë fort. Po fatmirësisht nga historia kemi parë që Shqipëria luan shumë mirë me ekipe të forta. Edhe do të thoya që ndoshta edhe me Danimarkën, Serbinë do themi do japin shpirtin fushë, do luajnë me zemër. Dhe jo të si shikojmë ndeshjet që na rreth Irlanda apo Estonia, themi ndeshjet që i kemi të sigurta 3 pikë dhe rrifemi në Tiranë. Ndërkohë që fitojmë me ekipe si Portugalia apo Rusia. Po nuk është realisht Portugalia nuk është rivalja jonë direkte. Po ne mund të kasojmë Danimarkën apo Serbinë dhe Armeninë. Dhe niveli të themi shkojmë me Armenin. Në 2-3 vëndet e para, kuptohet. Ne shkojmë dhe shpesojmë mos në kapa jo, themi që gjithmonë njësim barë në fillin dhe pastaj euforia dhe të përbëse. Nuk ka, kjo term është, kemi ko që gjëmë të term, euforia. Shpesojmë që nuk do të ndokë. Ashtë të njësim shumë barë. Njësim shumë barë. Njënë e tarë profesionist, që luajnë në klubet të njohura europiane. Me Lacion, Bazelin, Grasshoppers, janë e tarë tashmë profesionist. Trajner profesionist. Këtë në Norvegji dhe në rref e Irlanda brënda. Apo në rref dhe, ku di unë, Estonia. Êshtë pjesë e futbolit. Êshtë pjesë, po pikërisht këtë du të them që me ekipet forta luaj më shumë. Luaj me zemër. Dhe ndoshtë kjo është temi deri diku në favorin tonë për... Pa, është një sasa që ndodhi, por edhe Portugalia. Një ndesh është Portugalia, një ndesh. Ndeshja Portugalisë u mbyll dje edhe për Debiazin, qoftë për kombëtarin tonë, po edhe për ne si tifoz, apo si specialista futbolli, një pjesë e mirë, apo edhe ne si gazetar. Tashmë do të vijë rralla ndeshjes së ardhshme përballë Danimarkës me datën 11 tetor të muajit të ardhshëm, e cila do të zhvillohet në Elbasan Arena në stadiumin e ri, pra do duhet të bëjmë planet për ndeshjen e radhës. Tekniku Debiazi madje ka filluar që nga dita e sotme punën për të studiuar skuadrën daneze, skuadrën nordike, pra, dhe unë kam përshtypjen Leonida, besoj se sot të paktën ekipi përfaqësues absolutisht nuk ka kohë për fest. Absolutisht nuk kemi kohë për fest. Po nuk kemi kohë për fest ne. Ashtu thonë. Nuk kemi kohë. Është një fitore që për të shjuar fitore nuk kemi. Është një fitore që nuk është se vjen, nuk është se na ndodh gjithmonë të fitojmë Portugali. Absolutisht. Nuk duhet të kënaqim me fitore. Po shohësh bilancin, kemi një bazim 4 humbi dhe vetëm fitore. Absolutisht, unë nuk më. Dhe nuk ulën varg të them na kanë. Ne kemi mundim në fushën e tyre. As më tepër në fushën e tyre. Dhe bazimin e kemi marrë për Portugali. Dhe bazimin punë Portugali e kemi. Kjo ishte kjo blerë Kjo ishte një fitore episodike, një fitore krejtësisht e rastësishme. Mos kujtojnë se shkum në Portugali dhe mojmë 3 pikshe dhe gjo ku jemi. Jo, nuk e tham të... Pës kemi atas, të drejtë morale, ne kemi të drejtë... Që merituam atë që ka rritë. Dakor, për dakor, për mdojnë për të klasin... Ne të direktemi dhe jërë, nuk përmenëm në Berishën. Ti ishe... Pa tjetër një pike fort. Sa e Berisha dhe Rapel tregoj që... Dyta... Ora ka fjallë që duhet filluar puna pike fort për ndeshje në ardhme, ndeshje me Portugalini ku... O Leonida, por kemi ko për para për menduar për ndeshje në ardhme. Jemi akoma... Një ditë për para. Një ditë në basë ndeshjes. Tu du të theksoj dhe të për herë të parë, do në që kemi pa një ndeshje dhe mund që në të rogje dhe ndoshta kërë shëfë në televizor që fitom me një ekip modë nuk shef episode kështu, por era parë që parë dhe mund që Gjani Debiazi edhe këndrimet dhe më dhonë ishte shumë i sakt. Era parë dhe mund që se përse ne kemi fujtë gjithë modë. Unë ka përshtypje se bëri disa gabime përsa i përket ndrimeve. Gjani Debiazi gjithë modë ka funksionuar ashtu si shduhet me ndrime duke i pikatrat në vendin e dur, por ka përshtypje se duhet kishe provuar dhe njërë tjetër për t'i dhënë qik mundësi gashit në majën e sulmit. Balat në bazë golit nuk kishe më rendimentin e duhur për të tregju skuadrën për para, letemi, apo të merte i faul që t'jep të dhe pak frimarje skuadrës tonë përfajsuse, për ta qetësuar edhe pak në nervat, duke mbajtur, në mbajtin shumë në presion. Pra topi ishte pothuaj se në gjusë fushën topë për gjatë gjithë lojës, tua se u luajt vetëm me së fushën tonë, në arkën e 50 metrave u luajt e gjithë ndeshja. Kjo nuk përqenë, sepse pra ndaj them që ne duhet punë për para, ne kemi shumë punë, nuk rafën Portugalinë dhe tashmë të jemi gati për ndeshjen e radhës. Ndeshja e radhës do kishte edhe taktik tjetër, Gjani Debiazi do filloj në para. Letarë që kishim këtë nuk do t'i kemi më në formacionin bazë. Sigurisht. Do rikthehen lojtarët e tjerë, do përgatitet ndeshja sepse ishte vetëm një ndeshje, ndeshja e parë, jo, do të fillojmë mbar. Jo, kam thënë Leonida, do më ngashi për shembull në moment që bonin ndrimin. Për çfarë do më qëllimi? Ku e ke për shembull të bësh pikë më të fortë?
Gashi është një ndër sulmuesit më të mirë të kampionatit zviceran. Luan me jo, ku ka pikat e fortë domosë sepse ka pikat e forta është lojtar që shumë i lëvizshëm, lojtar shumë i lëvizshëm që mund t'i hapte shumë probleme Pepes në qendër të mbrojtjes, edhe lojtar i cili simulon dhe fiton sekonda, fiton minuta. Sa unë do të thoj që edhe mendoj se ndërrimi i Cikalleshit ishte i dur, prandaj mendoj që them që mundësia duhet të ishte edhe Gashit për t'i dhënë edhe pak radhë për ta patur gati me për ndeshjen e radhës me Danimark. Futja e Cikalleshit domosë si lojtar, ne themi që duke lut me një pik domosdon dhe gjithë topat adreson, duke qenë dhe i fuqishëm për të bërë një lojë të ndalume. Domosdon sepse ne ishim në momentin e fundit, kishim marrë shumë energji dhe faullat që do të merrte ky edhe si fizik i Gashi ishte ideali për këtë punë. Kam përshtypjen se Cikalleshi ishte zgjidhja më dur, sepse është lojtar shumë, është lojtar më fort fizikisht. Edhe është më fort fizikisht, më fort. Dhe po shikosh në dy aksione, një në krah të majt, mbajti 3 lojtar dhe nuk e dozoi topin, mori ansorin. Ashtu si dhe ndërhyja me një qëllim. Futja Cikalleshi. Ashtu dhe kaqë ishte ndërhyrë themi është lojtar i shpejt, është lojtar që vrapon, por dhe lojtar themi shtatë shkurtë që mund të marr fallë, sepse në kontakt është mundësia shumë e madhe që ta të marr fallë se sa. Futja e kaqës ishte sepse është lojtar që pason topin, ka është lojtar i zuar, ka dhe duke pasur një fort, duke pasur një fort në sul, mendoj që duke qenë dhe pak më i sakt, mund të adresonte topin për të marrë në fallë. Edhe realizuan në disa raste realizuar shumë mirë. Do të them se kam ndrimet them që mendoj se do të ndonjë ka të vetëm po ishin goditur. Pa kritika as fitoria se kënaq në Portugali. Jo, nuk e di se as nuk kënaq fitoria, absolutisht. Unë jam krenari i botës sot. Jo, jam më krenari dhe më i lumtur për pra të trepishim më atje po. Kritik patjetër i duhet të jap sepse nuk edhe ti jemi jam realist, nuk është se jam kritik. Jo, jam realist, nuk shku mirë përveç se rasti i golit shku mirë po. Lëvizjet e të trajnerit. A do të bëhet para një tash kishë një nga pretendimet e Leonidës është që do të ndrosh balën në përpara. Do doni në dominonim në takolin gol. Ke ekipet. Domthonë me trem vazhdon ta tremi prapë më shtaj. Ne kemi ekipet të nivelit edhe më të ulës se Shqipëria kur vjen puna Kazakistan, por çan këto ekipet e tjera shkojnë mbi 10 herë në por që ne shkojmë vetëm 2 herë. Edhe Gianni De Biasi nuk e ka zgjidhur dot këtë ekuacion ka 3 vite që luan që ka frenat e kontarës shqiptare të futbolit dorë dhe nuk mirë nuk po jemi luajt kemi luajt kemi marrë rezultat por ne rëndësi ka rezultati mund të përmend një shpreh të bukur të Mourinho's sa domon në ndeshjen me Interin sa nuk kishte as pasime as mbajtje topi sa mfalni sa një gol sa pik janë 3 pik 10 gola sa pik janë 3 pik sa 100 pasime sa pik janë asnjë kështu që por ne rëndësi kishte goli kishin 3 pikët edhe as më tepër të marrë në Portugali. Portugalia, Leonida ka individualitete, por nuk ka grup. Vuan simptomat edhe të paraqitjes fundit në botërorin e Brazilit. Si ka mundësi që ajo skuadër me talentet mëdha nuk arrin të formojë një grup? Si shpjegon ti? Kjo është sindrome e hershme. Portugalia gjithmonë ka patur lojtar të kalibrit botërore, dhe thuaj se më të mirët në botë. Individual. Duke filluar që në Rui Costa, Fernando Couto, Victor Bahia, ka qenë Luis Figo, ka qenë João Pinto, ka qenë Nuno Gomes, Maimanun, ata kanë qenë lojtar të kalibrit botërore që nuk mund t'i dilte asnjë skuadër përpara. Po kur luanin me Portugalin, duket sikur ai flamuri apo ajo fanella që mbajnë veshur nuk e respektojnë as duhet, sikurse është edhe skuadra angleze kanë të njëjtën përshtypje për skuadrën angleze. Gjithsesi, dhe pikërisht Portugalia dhe Anglia, të cilat shkuan me shumë bujë në botëror dhe me pretendime të mëdha në botërorin e Brazilit, dështuan që në fazën e grupeve dhe po këto trajner nuk ka presion të si Portugalia ashtu dhe Anglia. Të dyja këto përfaqësuese nuk i kanë ndryshuar trajnerët. Të gjithë bën rotacione. Automatikisht Italia shkarkoi Prandelin. Emroi Conte. Skuadrat e tjera gjithashtu. Pra besojnë tek Argentina shkojnë finale tek projektet e tyre. Po patjetër. Kurse Portugalia dhe Anglia ishin dy skuadra të cilat shkuan me tur. Ndoshta tamam i kanë besuar projektet, ashtu si Spanja. Ashtu si Spanja dhe themi kanë një projekt ndoshta faxhaçë, ne na duket themi, po mos harrojmë se lojtarët si tipit Kulion Kontrao apo Nani janë të moshës tim janë nuk është se do japen edhe shumë vite. Ata shfrytëzohen për këtë moment, shfrytëzohen 2-3 vite, ama shikohet edhe projekti ndoshta. Sa mund që ndoshta shikohet projekti, sepse po shikojmë Gjermaninë, ku nisi Löw, edhe nuk është se kishte arritur në fillim. Po dori kampion bote.
ishin po këta lojtarë, këta lojtarë që në moshë 21 vjeçar dole kampion. Këta lojtarë sot i ke kampion bote me ekipin e parë. Nëse do të krahasoj me trajnerin Lëv, do të themi se situata ndryshon me trajnerin aktual të Portugalis, Paulo Bento, sepse trajneri Lëv vërtet nuk arriti të fitonte në gjë të madhe vite më parë kur arriti mori kombëtaren gjermane, por ama erdhi dhe e çoi skuadrën në ngritje. Po, Portugalia kishte ngritje të dukshme dhe sigurisht kulmoi me titullin kampion bote. Ndryshe po ndodh me Paulo Benton. Ne nuk e dimë se çfarë do të ndodhë. Portugalia është ka emra të mëdhej. Por, nëse do ta krahasoj me Portugalinë që përmendi Leonidat, Nuno Gomesit, Rui Costa e tjerë, kjo duket një Portugali hapur më e dobët. Unë mendoj që ato kanë por e di se ku po shkon. Duke luajtur një ekip si Shqipëria, domethënë kanë marrë dhe lojtarë ndoshta për të provu. Duke qenë se edhe Ronaldo nuk ishte, domun mund të kenë aktivizuar lojtarë që të ri. Po çojmë që mundi ai të tani të bëjë. Nuk jam ikti me ditën, profesor. Profesor, ne po themi ne që nuk kemi nuk kishim probleme me mungesat. Tashmë çfarë duhet thotë Portugalia, gjithë Portugali me talentet të mëdha. Një mungesa Ronaldos ishte probleme. Një mungesa Ronaldos lexohet atje duke parë që Shqipëria me shumë mungesa, me lojtarë që luajnë për herë të parë, domthonë edhe ato kanë njerëz të vetë që merren me këtë punë. Harroni që Portugalia kishte në nënvlerësuar në këtë përballje. Jo, unë nuk them në mbledhim, unë them promovim të lojtarit të ri. Po nuk ke si provon lojtarin e ri ndërkohë që ti ke ardhur mbasi dështimin botror, do kërkosh të rimarrësh veten. Po kur do të ishte lojtar që ishin botror, një pjesë humor. Po të shikosh nuk kishte asnjë lojtar të Portos dhe të Benficës, që janë dy ekipet më të mëdha në Portugali. Asnjë lojtar i Portos nuk kishte. Ishin lojtar të Sportingut Lisbonës, të Birmarrë, është ndër ekipet e themi mes tabelës. Dhe nuk ishte të Portugalisë. Edhe unë them që ndoshta duke parë të ishte stadiumi. Unë duke parë, kam mundsi duke parë që themi edhe lund kundër Shqipërisë kanë përshtatur që ka marrë element të ri duke për të provuar. Edhe deri diku edhe kanë nuk mund të themi toleru, po kanë marrë lojtarë që nuk vetëm për toleru. Në thirrjen e grumbullimit tuar dhe sot jemi krenar. Jo, atë mund të konceptohet në të gjitha mënyrat e mundshme, por vetëm tolerim aty nuk ishte. Në thirrjen e grumbullimit e lojtarëve kanë përshtatur që nuk ishte ka pas dhe grumbullime për të provu lojtarët. Ndoshta do themi edhe kjo, duke parë kundërshtan që ishte Shqipëria, më shumë i lehtë në letër kanë marrë lojtarë që do të provojnë. Po në ndeshje zyrtare, aq më tepër në ndeshjen e parë. Pra ishte ndeshja e parë e fazës eliminatore. Dhe të eksperimentosh, të marrësh lojtar, nuk e di po se me vendin e 70 me vendin e 70 me 60 vend diferencë, me 60 vend ndërmjet mund të provosh. Pavarësisht. Na mrapa kështu diskutohet, domthonë vendi 70, por problemi është domthonë në fillim. Unë nuk e di, po nuk pashto diferenca në fushë. Po nuk janë këto diferenca, pa ka gjë lojtar që duhet të diferenca ndër. Janë lojtar që ishin të grumbulluar për botërorin e Brazilit. Po pa ndeshjes ne gjithë ne themi sot nuk është se kishim këtë, ne gjithë themi se do shpresojmë mos rifeshim me diferencë golash. Edhe pyetet të fundit të jeton, le të themi kjo ndeshje, ky rezultat turpërues për Portugalinë, se kështu u vlerësua jo vetëm nga mediat më të njohura europiane, botërore, por edhe nga shtypi portugez. Ky është në vazhdim të turpërimit. Si turp, si poshtërim këtë humbje të kombëtarëve të tyre. Mendoni se do t'i besohet përsëri posti i trajnerit Bentos. Po të shikosh deklaratën ndaj ndeshjes. Do të ketë konfirmim të këtij trajneri apo do të ketë një ndryshim? Trajneri ndryshim nga lojtarët e trajnerit sa që Shqipëria shfryzoi rastin dhe mori 3 pikshin. Ai donte Shqipëria. Dhe sa diçka tjetër, sepse kjo ishte një rast, ishte ata ai e tha se ishte një rast, nuk është se do ndodh më. Domthonë ishte një rast që ndodh shumë rrallë dhe themi nuk e prisin asnjë, ndodhi. Ndodhi, por që themi nuk kam përshtymin që do të përveç se do të besohet. Po dohet dhe më themi më i karikuar për ndeshjet e ardhshme. Edhe kjo është në favorin ton. Po ta shikosh, 3 pikë minus të Portugalisë bën që Portugalia të luftojë shumë me ekipet kundërshtare. Pse mos presoj. Dhe i kërkoj dhe falje publikut, domthonjë që nuk do të përsëritet më, kështu që mendoj. Po ishte një rast që nuk përsëritet, domthonjë kjo deri diku kjo 3 pikë që janë kundër Portugalisë na jep më shumë, themi. Kuptoj. Përveç se zemër po dhe mundësi. Në rastin kur ne barazuam në 2008-ën 0-0 me 10 lojtar ndaj Portugalisë atëshme, trajneri i atëshëm Queiroz u shkarkua nga drejtuesit e federatës pasi ishte tepërt u vlerësua barazimin. I tepërt ky barazim me Shqipërinë. Vim pas kaq vjetësh dhe arrim të mundim përsëri në fushën e tyre. Këtë radhë një rezultat akoma më negativ. Dhe
Pandaj thash, ndoshta i besojnë në projekt, do të besohet përsëri këtë trajneri. Unë mendoj që projekti, duke qenë se tashi kanë filluar eliminatorët, domosdoshmë, dhe një trajner që mund vi, nuk mund të ketë projektin që ti thotë, ti kishte, domosdoshmë të thotë që do shkojmë në final. Jo, mund të shikohet dhe si alarm, le të themi, në kampin portugez, pasi dështim dhe figurë e keqe në botërinë e Brazilit. Në vendrimi të njerëve në fillimin tur për ruse, në ka diçka. Po të shikosh edhe botërorin themi dhe paraqitjen me Shqipërinë, nuk mund të, asnjë nuk është themi ndrimi të njerëve në favor të Portugalisë, sepse do nisin prej nga zero dhe janë po këta lojtar. Në qofë se ne themi që mund të ketë marrë disa element të ri dhe dështojmë me Shqipërinë, që mund të presim ku të vini trajneri me projekt ri dhe me themi edhe ndoshta edhe prurë të reja. Digjit. Kështu që deri diku është momenti pranueshëm, nuk është momenti që të bën eksperimente me trajnera apo edhe me prurë të reja. Unë them që besoj që do të besohet trajnerit. Do të besohet, po. Në 11 tetor është ndeshja e dytë e ekipit tonë profesues. Shqipëria pret në Elbasan Arena, përurohet stadium i ri kombëtar, pret skuadrën e Danimarkës. Është një tjetër pretendent, Shorti na ka përballur me dy skuadrat pretendente, me Portugalin, që për fatin tonë mirë e kaluam me sukses, dhe me Danimarkën e presim në vendin tonë. Leonida, si e shikoni këtë sfidë Shqipëri-Danimarkë? Kjo do të jetë një sfidë krejt ndryshe nga ra përgatitjes e kam fjalën. Për tekniku dhe Bjazja, po edhe për stafin e kombëtarës tonë futbolit, si lojtarët, apo stafi teknik, apo tifozeria, të gjitha strukturat janë tetë karikuara mbas kësaj fitore në Portugali, mbas këtij 3 pikësh që kemi marrë, pra, si kur se përmenda dhe pak përpara që kemi filluar me këmbën e mbarë, luajmë në stadiumin tonë, është një stadium i cili do të inaugurohet pikërisht me këtë ndeshje, pra në atakon që të korrim një tjetër fitore, pra një tjetër sukses. Unë kam përshtypjen se do të jetë një ndeshje shumë e fortë me Danimarkën, por mendoj dhe analizoj një Danimarkë jo kaq produktive sa Portugalia, mos kujtoni se Portugalia është shumë e dobët, por mënyra se si ishte rreshtuar ekipi tonë kombëtar u bëri të pamundur që ata të nxinin në pa vlerat e veta. Pra kemi një Danimarkë jo të nivelit të Portugalisë. Portugalia ka lojtarë individuale të cilët i krijuan shumë probleme lojtarëve tan, pra si që përmendi pak përpara jetoni që në harkun e disa minutave ne morëm plot 4-5 kartona të verdhë, por do të thotë ti falenderoj ata djem sepse ishin shumë të zgjuar në veprimet e tyre duke i shkaktuar faullat në gjysmë fush, pra ishin krejtësisht të gjithë faullat ishin taktik të lojtarëve tan, pra, por le të rikthehemi te ndeshja me Danimarkën, te ndeshja që presim, do të jetë një atmosferë e shkëlqyer në Elbasan Arena, ai po rikonstruohet stadiumi, po bëhet me parametrat më të mira të mundshme, pra, dhe do doja që të një fitore tjetër që të arrinim në kuotën e 6 pikëve dhe më pas të udhtonim drejt Beogradit krenar dhe me kokën lartë dhe për të përballur të barabartë me skuadrën e Edit Avokati, i cili para 2-3 ditësh pati deklaruar se Shqipëria është skuadra dyshek e cila do të jetë skuadër do të funksionojë tabelqitje për skuadrat e tjera. Por do të jetë një ndeshje fort, sikurse e përmenda, Danimarka do të vjen pas një fitore, fitoi së bashku në të njëjtën ditë me Shqipërinë kur luajti Shqipëri-Portugali, luajti përball Armenisë. Armenia nuk është një skuadër e cila është një ndër skuadrat më të mira të grupit ton, por një skuadër e nivelit ton dhe i krijoi shumë probleme Danimarkës. Danimarka ka fituar vetëm në minutat e fundit, ishte në disavantazh të golit, me zor të madh dhe me vështirësi të jashtëzakonshme ka barazuar dhe më pas përmbysur rezultatin, por gjithsesi ishte një fat në favor të skuadrës daneze, por mendoj se ne do të kemi një tjetër motivim në Elbasan Arena në datën 11 tetor, i cili do të kënaqë gjithë shqiptarët, besoj, dhe do t'i lumturoj ata të gjithë për një fitore të mundshme të Shqipërisë, që unë kam përshtypjen dhe jam për herë të parë optimist që ne do të marrim një fitore edhe kundra Danimarkës. Jeton nga ana psikologjike, sa do të ndikoj tek grupi ynë fitoria me Portugalinë, pasi Danimarka është në prag. Duke vazhduar atë që sa Leo, atmosfera që do jetë në stadiumin e Elbasanit, apo dhe fitore me Portugalinë, besoj do jemi shumë të motivuar. Por do të themi dhe ndeshja me Danimarkën do jetë më shumë fizike se sa themi teknike dhe taktike. Po të shikosh në lojën që zhvilluan me Armeninë,
ishin themi të dyja në nivel të barabartë, edhe mund ta kishte humbur ndeshjen Danimarka, por që nuk është se bëjnë ndonjë lojë kështu çfarë. Unë them se dohet më shumë lojë fizike sesa lojë teknike. Ndoshta ndryshon edhe shumë nga skema që këtë përdorën me Portugalinë. Por gjithsesi, them që unë jam shumë optimist për me për ndeshjen Ka për shtypjen Monad, profesori mund të më korrigjojë sepse është specialist në fushë, është i takon fusha, i takon profesorit. Unë kam përshtypjen se Shqipëria do të luajë me një tjetër modul. Ka përshtypjen se do të jemi ne ata që do të kërkojmë të sulmojmë, jo sikur se ishim në Portugali, të cilët e prisnim në gjysmën fushën tonë ekipi kundërshtar. Pra do të zgjidhim profesor, ka përshtypjen një strategji tjetër dhe Bjazi apo jo, për të qenë si më ndonjë do të ndryshoj skema taktike e lojës. Duke qenë se është nga të rrallët herë ne që në një prag, domthonë finale, domthonë që pretendojmë si kemi vite domthonë që themi për këtë vit domthonë kemi thonë që do të jemi pretendent domthonë për të shkuar. Po mendoj që domthonë dhe me formula ne jep të drejtën edhe për faktin e formulës, sigurisht fitoria. Ja ja të pjesëmarrëse. Nga 16 pretendojmë. Pyetja ime ishte tillë nëse aty se do t'i përgjigjim. Domthonë dhe mendoj që nuk do jetë kaq sulmuese. Në momentet e para ne do të shohim sepse Danimarka është që janë lojtarë të ftohtë. Jo, un kam përshtypje profesor Falz më shumë lojë fizike, kam përshtypje teknike. Kam përshtypje se ne jemi në nivele të barabarta me Danimarkën. Danimarka nuk ka lojtar të kalibrit lart sikurse ka patur vitin parë. Nuk është Danimark, por është Danimark. Ta mbaroj me të argumentoj me ditën tim. Danimarka nuk është se ka lojtarët të klasit lartë siç ka patur Brian Laudrup apo edhe lojtarët e tjerë, dy vëllezër, Michael Laudrup, të cilët bënë diferencën dhe kishin krijuar një Danimark të frikshme, domethënë me emra të mëdhenj. Unë mendoj se jemi të njëjtë në pozita të barabarta me skuadrën nordike. Përveç se një lojtari që është lojtari Bender. Jo, Bender. Mkhitaryan është armenis, por është Eriksen, lojtari që luan me Tottenhamin në kampionatin anglez, i cili bën çik diferencë, por një lojtar që mund të markohet shumë lehtë sepse një lojtar që nuk ka trup, një lojtar që nuk përballon me fizik dhe ne kemi është një avantazh për lojtarët tanë sepse ne nuk kemi lojtar fizik me zinë fushës. Ne kemi lojtar të shtatë shkurtër, siç është Basha, siç është Abrashi, ta mbaroj këtë fjali, Abrashi, Kaçe, ne kemi lojtarë që nuk mbajnë presionin e forcës, pra. Edhe kam përshtypjen që kundrejt kundrejt Danimarkës ne do të jemi më të shtyrë përpara. Pra, unë kam përshtypjen se nuk do të luajmë me skemën 4-5-1 të pastër. Besoj se do të jemi 4-4-2. Pra do të jemi më sulmues. Më sulmues, sigurisht. Mund të jetë një gratsk, le të themi, thonjza. Një gratë që mund ngrerë Derbiazi për ta futur Danimarkën, duke i dhënë përshtypjen e një ekipi të tërhequr dhe për ta goditur pastaj. Nuk do se do të sulmojmë, them, domthonë nuk është se do të sulmojmë, domthonë. Me eksperiencën juaj mund të ndodhi që taktikisht ne ta fitojmë të ndeshje vetëm nga ana taktike. Ne kemi bërë një fitore në fillim. Domthonë, edhe një tre pikësh me këtë grup që kemi me pak skuadra, të lëndësh të pretendosh për më shumë dhe me menkor. Pse? Sepse edhe Danimarka duke i marrë dhe një pikë Danimarkës, domthonë do të jetë pretendente. Domthonë, është me pikë shkon me pikë barabartë. Me pikë barabartë, por ne them që nuk është se do duke pa, domthonë nuk do të hidhim aventurë. Ja, profesor, nëse do arrim të mendojmë atë ai fitore Shqipëria 6 pikë, domthonë do të jetë, çfarë them unë. O profesor, as më tepër ndaj dy kundërshtarëve më të fortë themi që janë Danimarka dhe Portugalia. Po unë nuk kam përshtypje, më fal, nuk kam një replikë shumë të vogël me profesorin. Nëse do mendojmë që ti mendojmë që t'i prishim punë skuadrave pretendente për të përfituar vetë, atëherë jemi në nisje të startit e kemi shumë gabim. Unë mendoj se me forcat tona ne duhet përpiqemi të arrijm maksimumin dhe të marrim më të mirën nga çdo përballje mundshme, qoftë brenda fushës tonë apo edhe në transfert. Ne nëse mendojmë që do të marrim një barazim Danimarkës në Elbasan Arena, atëherë çfarë do mendojmë për në Kopenhagen? Jo, Nida, vetëm humbja domthonë është katarruzi për Shqipërinë. Edhe barazimi, sepse e vlerëson si rezultat pozitiv. Absolutisht është pozitiv, po them që nuk duhet pretendojmë asgjë, sepse janë momentet e para. Kjo është fjalën vetëm në ndërtimin e skemës taktike të lojës. Skema taktike, nëse Debiazi do të hedhë fushë një skuadër sulmuese për të kërkuar fitoren që në fillim, apo do të ketë një skuadër të tërhequr për të goditur. Nuk pretendojmë që do të luajmë me një sulmues.
Loja do tjetë, do mund tjetë edhe me dy sulmues. Problemi është domthonë që ne nuk do jemi për të sulmuar domthonë do shifet. Ja, kam përshtatje më shumë do studiojnë në fillim në 10 pa të subjektet të shtatë patjetër do. Se kjo është ka shumë rëndësi. Po ne nuk jemi as Spanja, as Holanda apo ndoshta kemi shumë më arsye të themi luajmë në Elbasan në stadium të ri, do vim pas fitores me Portugalin. Kemë shumë arsye për të sulmuar, po kam përshtypjen që Dembiaz do hedh në fushë një ekip që edhe themi këshillat apo edhe urdhrat i doin që në film të studiohet loja dhe më shumë të jenë t'ia përshtypin që është ekip që mund të sulmohet dhe ndoshta të përfitojmë nga kundërsulmi i lojtarëve, sepse pa një gras. Ka një gras, sepse më shtatë se Danimarka gjithsesi ngjelet Danimarkën. Leonila lavdroi Dembiazin Portugali domon duke bërë këtë lloj mbrojtje italiane. Kishte edhe kritikë. Tash thotë që do mund ta lëmë rodin thotë edhe tullet në aventurë domun. Jo, nuk e kisha, nuk e kam ta aventurën. Ne detyrimisht lojtarët ata do të marr do dalin në skema taktike sepse është edhe euforia, ka euforia, po për këtu do të dalim se kemi euforinë. Lojtarët do të shtyjnë përpara, nuk do të rrinë mes. Është vetë lojë, po duke i dhënë trajnerit përparësi ashtu si thudi që të shkojnë gjithë në sulm, edhe euforia edhe ne dalim zbulut mbrapa. Pra ne po them që me pak dhe gjithmonë me ato që thotë trajneri. Detyrimisht, ashtu do të luajmë, por ka i tremë shumë atmosferës, e cila do të shtyjë lojtarët të dalin nga detyrat e veta, apo edhe mund t'i motivojë nëse arrijmë që të nxjerrim një gol që minutat e para atë në besoj se nuk bëjmë edhe pa mbaçim. Do të jetë Elbasan Arena domund goditë Shqipëria dhe jetë një domund që zor se lojtarët tonë ngrenë. Gjithsesi nuk ka përshtypje se tifozeria nuk ka për të rreshtur. Do ta mbështesin skuadrën deri në fund dhe ka përshtypje se edhe nëse ndodhemi në një gratë të danezëve dhe psojmë golin të parë, un jam shumë i bindur që ne do rikuperojmë dhe shumë shpejt mund edhe ta përmbysim rezultatin. Besoj se për danezët është e sigurt që do të kërkojnë fitoren në Shqipëri. Pavarësisht asët që ndodhi ndeshën me Portugalin, pra që Shqipëria arrin të mund Portugalin. Armenia vuri shumë. Ata do të vinë përfitore këtu. Sigurisht, çdo skuadër shko përfitore më natë. Edhe ti, pavarësisht se Gianni De Biasi deklaroi për para ndeshës që ne do shkojmë në Portugali për të marrë një rezultat pozitiv të cilit i referoi një barazim, një pike, pra, por tre pikë që ishe në mendin e ti, nuk ishte surpriza ishe në mendin e ti. Edhe Danimarka hasi shumë vështirësi me Armeninë përballë Armenisë në Kopenhagen. Armenia, sikur se përmenda pak përpara, dominoi lojën deri në minutën 70, pra ishe superiore kundrejt kësaj Danimarke. Por nuk do të thotë që Danimarka është nuk mund ta qëmë fort për të dobët dhe Armeninë, sepse Armenia vuri vështirësi italiane apo çekin eliminatorët e botërorë. Nuk është se ka, themi, nuk është rastësi kjo lojë që zhvilloi me Danimarkën. Jo, as pak. Është vazhdimësia atyre që ishte në eliminatorët e botërorë. Themi se ka një ekip pavarësisht emrave, ka ekip që luajnë domosdoshmë, luajnë gjithë me, themi, kompakt dhe me Kitarian lojtarët e tij nuk është. Kam përshtypjen se shikon, ne sapo thamë që Portugalia ka emra, por s'ka ekip. Ata kanë një emër, por kanë ekip. Do më luajnë gjithë, nuk është se nuk në disa raste nuk ta bëjnë emrat ekipin, ta bëjnë skuadrën. Por mendimin tim Armenia është më rrezikshme se sa Danimarka. Pavarësisht se s'ka. Dhe kush janë kundërshtarët tan direkt? Kundërshtarët tan direkt është Portugalia. Rasim të paktën për një vend dytë ose tretë. Unë i marr ndeshjet 1-1 dhe përpiqem të analizoj. Jo, flasim në gjithë grupin. Atë po them. Përpiqem ti marr ndeshjet 1-1 duke i perceptuar ashtu sipas mënyrës time. Patjetër. Un kam përshtypje se ne kemi kundërshtar direkt, ne kemi Serbin. Pavarësisht se konsiderohet si skuadra le të themi më e dobët e grupit duke bashkangjitur neve dhe Armenisë. Danimarka nuk e shikoi rrezik permanent për dalë kok grupi apo për kok grupi, unë shikoj Portugalinë e cila holli një hap të dështuar përballë përfaqësuesve son, dështoi, por unë kam besim se Portugalia do rikuperoj ndeshje pas ndeshje. Gjithsesi kjo është për të parë sepse jo gjithçka shkon sipas parashikime, por Danimarka nuk e shikoi. Shikoi një Serbi shumë të fortë e cila nuk ka zhvilluar dhe nuk e ka treguar potencën e saj sepse nuk ka patur mundësi tash faqë forcën e saj realisht, sepse nuk ka zhvilluar asnjë ndeshje, luajti përballë Francës, ishte një ndeshje miqësore, gjithsesi ishte një ndeshje testuese, ka në datë 11 një përballje me Armeninë. Gjithsesi nuk është ndeshje as pak të pavarësisht emrave që ka Serbia dhe themi trajnerët, është një ndeshje shumë e vërtetë në Armeni. Po të kujtojmë domethënë Armenia vuri vështirësi italiane. Që domun të bësh krahasimet të shumë më lart. Por që edhe un jam me minimin e Leos që më shumë shoh Serbinë sesa Danimarkën. Ndoshta Danimarka do të themi është aty me ne, ndërsa Serbia është shumë më lart në emra. Ndërsa se si është vazhdimësia dhe e siguria aty në themin ndeshje
që do vinë dhe vetëm pas 3 ditësh Shqipëria udhton në Beograd ndaj Serbisë. Pavarësisht se si do të jetë sfida e parë e 11 tetorit me Danimarkën, si mendon se do të shkojë kjo sfidë? Unë kam përshtypjen se do të jetë një ndeshje shumë e tensionuar në Beograd, një ndeshje mjaft e rrezikshme si për ne, qoftë për skuadrat që do të jenë në fushën e lojës, organizator, po më tepër tek organizatorët, të cilët kanë mundësi të rishkaqësojnë situatën në duar, sepse do kalojmë shumë ndeshje themi në polemika dhe në politikë dhe patriotike sesa ndeshje futbolli. Ka drejtë jetoni, pra do të jetë një ndeshje shumë decisive, shumë delikate nga çdo pikpamje, pra qoftë fushën e lojës po edhe në shkallët e stadiumit. Nëse ne marrim një rezultat pozitiv ndaj Danimarkës, të cilin unë këtu i referohem një fitore të mundshme në Elbasan Arena, ne do të shkojmë drejt Beogradit shumë të motivuar dhe me një tifozëri mbrapa me shumë të madhe. E cila apërsia gjeografike mund të bëjë që të përveç asaj me nga informacioni që kam nga media kosovare do ketë shumë nga Lugina Preshevës që do ndjekin ndeshjen e kombëtarës. Por do të themi këtë, nëse në qoftë dhe barazimi i Shqipërisë në Serbi do jetë të themi katastrofë në thojza për Serbinë sepse kam përshtypjen do ketë shumë të razira. Dhe drejtuesit e qoftë të federatave bën në fillim, po diskutonin që të mos bësh ndeshje as në Tiranë dhe as në Beograd, por themi këta trazhje që mund të ketë nga ana e tifozëve. Dhe kjo mund të nuk i prish shumë për një barazim, po sigurt fitojmë. Është katastrofë, po them, edhe barazimi është katastrofë për Serbinë, sepse do ketë, nëse do ketë trazhje, do ketë penalizime nga ana e organizatorëve, themi për Serbinë, e ka dhe shumë gjë që ka pak shumë pasoje. Ndërkohë, edhe them, një favor tjetër, po shikojmë ndeshjen e parë kemi marrë 6 kartona të verdhë. Dhe ndryshimi i rregullit nga FIFA dhe UEFA që duan 3 kartona të verdhë që të marrin, domethënë të mungojnë ndeshjen tjetër, po ne themi sikur na lehtëson sepse morëm 6 kartona të verdhë në ndeshjen e parë. Kemi ndeshjen me Danimarkën në Tiranë, besoj në qoftë se do kishim probleme, ku diun na do psonim gol apo drejt barazimit, themi kemi pakate që kemi shumë drejt lojë më shumë me nerva dhe do ketë kartona, paktën në ndeshjen me Serbinë do nuk do kemi mungesa për këtë arsye. Kujtim si shikon këtë sfidë? E shikoni kaq të nxehtë sa e paraqiti jetoni. Po shikohet edhe ka ndryshuar domethënë, por problemi është se Serbia gjithmonë ka pas futboll më të mirë se ne. Pavarësisht se çka kanë kaluar domethënë. Ka dhe një trajner ekspert. Dik advokat i trajnerit. Po ne po them domethënë vetë kalitar që luajnë. Po ti e shkosh shkolla Partizan Beogradit. Domethënë janë më shumë edhe litarët që kanë në ekip domoni kanë edhe më ashtu se ne domon. Pra ne them që atë që thot një barazim do jetë një fitore jashtëzakonshme. Po të shikojmë ndeshjet të si të themi Gjeorgjisë me Rusinë nuk u zhvilluan në asnjë nga shtetet sepse për trazirat dhe konfliktet që kanë pas nuk i lanë të zhvillosh. Ne më men në edhe Armenia me Serbi, Itali, domon ato me flamurin shqiptar domon. Dakor që s'kishte fare lidhje me Shqipërinë. Imagjino domon një ndeshje që edhe sikur të psoj gol dhe të çel rezultatin Serbia do ishte katastrofë për themi nga ana e tifozëve, nuk po flasim si jeton. Po, ne kemi kështu, unë mendoj kështu, duke qenë se ka më shumë kosovar ekipi jonë, domethënë. Do të jetë dy herë më të mirë. Është më shumë provokuese se sa mos them që do ketë të besosh se do të ndeshë. Se do të ketë ngarkesë, pasi edhe UEFA është tepër strikte. Për ofendime të përfërtit. Dhe çdo pasoj është... Jam dakord që ka, po të shikosh në ndeshët, ne kemi pjesë më të madhe të rasteve, kemi pas penalizime, sepse kemi, ku diun, kemi lutë me një ekip Estonin apo Lituanin, kemi marë penalizime, sepse tifozët tanë, temi, gjojnë sëndët forta në fush, apo, ku diun, shajet e gjatë që bëjnë. Imagino të temi në Serbi që është, ku temi, është në maksimum adrenalinja e temi e këtyre qoftë tifozëve dhe letare. Besoj që unë them që do ketë në varësi të ndeshjes me Danimarkën. Me Danimarkën. Ka dhe ata ndeshin me Armeninë, edhe ata në varësi të kësaj ndeshje besoj, nëse do ta ka shumë ngarkesa, përveç atyre sportive dhe emocionale. Patjetër, patjetër. Dhe për të mbyllur me pak fjalë, edhe kombëtarja e re e Kosovës arriti të fitojë dje ndaj Omanit një ndeshje miqësore, pra ka qenë një mbrëmje shqiptare, është temi, pasi ka fituar edhe Kosova dhe Shqipëria. Leonida, si shikon rritjen e kombëtares kosovare? Si shikoni këtë ecuri? Është kombëtare e re, sa po formuar? Bëhet shumë qefi sepse po përpiqet të organizohen duke krijuar një kombëtare, por unë shikoj kërcënim permanent për kombëtaren
ton futbolit. Një pjesë e mire futbolistëve kanë zgjedhur që të luajnë për fajsuesen e Kosovës duke marrë letrat nga ekipi ynë kombëtar dhe për t'u larguar për të dhënë më të mirën e tyre në skuadrën kosovare. Por kam përshtypjen se do të jetë një të thyrit e skuadra të tretë vogla, ata kishin bërë një kërkesë në FIFA për të pranuar dhe për të ansarcuar me organizmat e tyre. Po, me të drejta të plota, por është një skuadër që nuk mund të eci, sepse është e përgjysmuar me skuadrën tonë përfaqësuese. Nëse ajo do të konkurrojë në mënyrë të barabartë me ekipet e tjera, atëherë një pjesë e mirë e futbollistëve shqiptar, deri tani nuk po them për lojtarët aktual që kemi, Lorikçana me shokë dhe grupi aktual që ne kemi, por unë kam përshtypjen se në të ardhmen, nëse do të jetë një kombëtare e federuar e Kosovës, lojtarët kosovar, pra me origjinë në Kosova, nuk do të dëshirojnë të përzihen Shqipërinë kundrejt Kosovës në një të ardhmen të largët, ëh. Jo, do të thash, edhe grup që është, po të ishte antrasuar Kosova, nuk e di sa do të zinë në Shqipërinë, sa për këtyre do ishin pjesë e Shqipërisë. Në qovë se temi Kosovë dhe ishte antrasuar vite më pa, po do të kishte ekipin, nuk e di që edhe këta që janë sot pjesë e kombëtarës, do të ishte pjesë në të ishte. Ato, në një të ardhë të largët, ne do kemi probleme. Ani, niveli, ajo në deshe misërën më manin ishte dhe nuk është se kishte temi, po kishte, ajo është... Fjeshtë, si e shikon e curinë... Unë kam përshqyën që do dojë shumë vite që të arrin nivellet, apo kam përshqyën dhe të parnot në organizën për katës. Unë mendoj ndryshë nga... u bon kaq vite domthon dhe ne furnizohemi vetëm nga Kosova. Është e çuditshme domthon që një shtet i dalur nga lufta, qofse këtu që ne pranohen që moshat lojtar që mos i vë epitetet domthon që nuk i vjen era futboll, në Kosovë bëhen seleksionime dhe ke grup moshë. Domthon një nga armët kryesore kjo është domthon që ato prodhojnë talentin. Edhe them që punohet më mirë se ne. Pa përsi se ne jemi më lartë në se jemi në FIFA apo në UEFA apo... Po, them që prodhimi, të mund, po të shifshe rastin e djeshëm, i thojnë në 8 lojtarë, 9 lojtarë rezervën, 9 fushë, 18 lojtarë kësovarë. Ka dhe... Të duhen dhe me ekipet më dhe europiane, profesor, ka diska tjetër. Po, të mund, kjo të regonë që këtë pytit doxë, të mund, pse kjo ndryshim të mund me shqiptarët. Ka një diska, po të shikosh edhe temi historinë, politike dhe këte sportive, pjesa e më madhe kosovarëve, temi, futbolistëve, gjithë kanë emigruar. Dhe janë, temi, kanë lutë në moshat e Bazelit, të Zyriut, apo të në Gjermani. Dhe kjo kanë diku, sepse për të... Kanë diku, unë kam paspunu në federat dhe ka pas një projekt në vitet, dhe mund, kur hynë një vitet 2000, duke logarit që eksodet u bon, dhe ne pretendum që shqiptarët që ikën, duke linë fëmijët atje, dhe ne pretendoshim që në përmjet shumë akademive një Italinë, Gjermania, apo Zvicër, do meshim shqiptarë, por që nuk ka më prozim. Po, qiko, gjithë tjetë e kam përshqipin në Kosovartë kanë emigru shumë më herët se sa pjesë e shqiptarë. Në nukë, nërmarë, në kërëm të taj 10 vjeqarë dëshi. Po, pikisht, ka kërëm të taj 10 vjeqarë. Po, për shqikosh një pjesë në dhe fëmi të ishë futbolistëve në Kosovë. Apo ke dhe temi, ku diun, familjes Gjaka, ka familja Gjaka, temi... Po, dakord. Edhe gjithë tjetë e projekti në letë dhe gjithë tjetë e projekti në realizim. Jo, jo, projekti e shqipëse, edhe ne kemi që, orë, në Shqipëri flasin gjithë për futbolin dhe nuk bëjnë asë gjo. Në olë, gjithë tjetë projekti edhe vetëm fusha futbolin. Unë do të përmendja një detaj, profesor, në Turqi, në viteve të 90, u investua shumë dhe thoni pëse s'ka... Pëse s'ka e dimen, dhe që bën ata? Investime gjithë e bënë në moshën, nuk bënë në temin ekipin e parë. Dhe është, janë pikrisht ata moshën dhe vazhdimësia që janë sështë. Dhe unë për ne lidha me pyetjen që bëni më në atë. Do më dhonë që ato në moshën seleksionojmë, ne nuk e njohim. Po sepse këtu ditë se si përzidhën dhe si janë pjesëtarë të ekipeve, qovë dhe të moshëve? Jeton në minutët e emisionit janë në përfundim, ka që këshim programuar për këtë emision, unë ju falenderoj për prani në studio, falenderoj Kujtim Sakutën, falenderit Kujtim, falenderoj Jeton Rëgjmatën, falenderit Jeton, dhe Leonida Musajm, falenderit Leonida. Falenderit ju mënatë. Ishte gjithçka për këtë emision të ndëruar të rishikues, unë ju lë takim në emisionin e radhës, dera tërë natën mirë.